Të rejat me botokse, me kirurgji, me gjitha këto, i ditirat të fikë njënës, se këto gjoksin e kishë bësë qasë të malë, edhe ranë hunë, mbi peshë. E tutë me... Po e ditë që e ka bënë me botokse. Po i peshoj ke ajo e për parë, ma kurizin së ne mbajke, fërtë mirë. E prandaj duhet me urujtë këto të rejat, se kur të bëhat buza si ato... e majmunit, nuk është bashkëbukuria dhe estetikë. Fatkeqësisht, për mendimin tim. Se unë e du gjinin femnore, heteroseksual jam, por jo mi pa ashtu si shumë tuta. Pra, të asti ka është jem tjetër, s'kem të shëndetit. Resul, unë po të regoj... E po më falë, pra. Ash normal që për shkak të moshës, pasi që ka mbush 55 vjetë, dhe mire me fitness... I tregove moshën a unë zdeshat, po s'ka lidhje, nuk kem shefi, nuk ka arsyt am shefi. Edhe një përfitim shumë i madhë është që ti kur shkon dhe ushtron, djersit e shumë, me djersitje ti e hedhë krejt energjit negative, të gjitha toksinet e trupit që ki marë gjatë një dite dhe e oksigenon trupin tëndë, dhe me atë përfiton edhe lëkura. Do të thotë unë për vetën time, me këtë mosh, nuk kam asgjë. A është mosha ndo një hera dhe pengesë, e dikur shtojtë, e i kur nuk kam bo aktivitetet tila tash, po e lakrejt? Asa jo nuk kalon. Asa jo nuk kalon. Asgjës kalon. Ska të boj me mosha, jo. Asgjës kalon. Duhet ja vesh vetit një cak dhe të këmgullësh që ta arish. Edhe nëse nuk e arin deri në fund, të paktën mundohu. Bëj diçka për vetë vetën. A ke pas ndo një model mija? Sa i takon trupit, inspirim kështu? Por realisht gjitha to që kanë hypë shkallët edhe nuk janë dalë me pauza si unë, edhe më kanë prit mu. Inspirim atë mirë nuk ka. Unë kondicion zero, vajzë re, duke hypë shkallët edhe isho njerës që janë do shta edhe në mosh ma të mëdhej se unë. Të më pritë mu, unë të më pushë me thrymë, dhe më thëmë, kam pas 2-3 momente, mos ma shumë, të tila që kam thënë, urgent, vijan, fitness, kondicionin zero. Sigurit. Edhe, mendoj që këto janë, gjërat përdiqme më kanë motivu mu, gjërat të vogla, po që ta bënjë të parmatështi. A je më e lumëtur tani? A jam e lumëtur? Më e lumëtur. Kur... Kër jam aktive, po realisht pas 2-3 ore fitness, unë kur darë prej aty nuk gjem e lodhët, shumë interesant, gjem thjesht me më shumë energji, edhe kur shkojnë shpa, këtë mami, hemoj bi u lodhe, u këpute, thëmë,